është një blokadë nën hije që nuk po e lejon shtetin e Kosovës të liberalizojnë vizat. Dhe kjo është politika e Serbisë. Edhe pse kemi parë përfaqësues të shtetit serb, si presidenti Vučić, ministri i jashtëm Ivica Dačić, e shumë të tjerë që kanë pranuar haptazi se janë pro liberalizimit të viza për qytetarët e Kosovës. Ata në fakt kanë vepruar krejtësisht ndryshe, e kjo për një arsye esenciale. Njëjtë sikur ne, edhe serbët që kanë lindur në Kosovë nuk kanë të drejtë udhëtimi në zonën Shengen. Pra, nuk kanë liberalizim të vizave. Dhe frika më e madhe e politikës serbe është se, në momentin e liberalizimit, ky komunitet, që vetë se është pakic, do t'i marrin udhët e migrimit dhe me një kërkesë të vetme për azil, qoftë në Francë, Gjermani apo vende skandinave. Atyre do i pranoj aplikimi, sepse fare lehtë mund të shprehen se ndjehen jo të sigurt të jetojnë këtu. Pra, deklarimet e politikanëve serb se janë pro liberalizimit shkojnë direkt në komunikim me ta, për të dalë të pafajshëm para syve të tyre. Në anën tjetër, kërkesa nën tavolinë për të mos u liberalizuar vizat, kush më mirë se Franca do të mirë kuptonte. Fundja, shteti francez e mbron interesin e vet. Ai dëshiron që të jetë mirë me ne, por edhe me shtetin serb. Nëse herën e kaluar ishte presidenti Macron, ai i cili e bllokoi liberalizimin e vizave, kësaj herë është ministri i brendshëm francez. E nesër do të jetë një sekretar apo kushdo qoftë tjetër. Sepse nuk ka rëndësi kush, me rëndësi çështja të gjelen në vend, me apo pa liberalizim. Qytetarët e Kosovës që ka mundësi financiare të vizitojnë Evropën, po e bëjnë çdo ditë. Ata shkojnë për vizita turistike dhe çështje biznesi. Vizitojnë familjarët e tyre dhe kthehen prapë. Mirë po, është padrejësia ndaj neve si popull ajo që po na bën të jemi të diskriminuar e të shtypur, sepse jemi të vetmit të izoluar në Evropë. E dim se të liberalizon vizat nuk do thotë të drejtë banimi e punësimit. E dim se prapë duhet të aplikuar për vizë pune e studimi në ambasadat e huaja. Mirë po thjesht duam që të jemi të barabartë. Të kemi mundësinë të vizitojmë qytetet evropiane, të shohim civilizimin e tyre dhe të njohim njerëz e kultura të ndryshme. Prandaj ju Francë dhe kushdo tjetër që po e bllokoni këtë proces, tregoni evropian të denjtë. Jepni fund kësaj padrejësie dhe thuani: "Po, Kosovë, edhe ti Evropë."